Besoj gjithë e kuptoni që me shpatën rezultatit jeri dhe fundi konventës kombëtare zgjedhore. Në radhë parë do doja që së bashku dhe me Ketin nesër t'ju urojmë suksese të gjithë maturandeve në provimet e maturës, t'ju urojmë suksese të gjithë studentëve dhe t'ju urojmë suksese kombëtares tonë në Europian. Faleminderit.